as Rama as Matilda, Gregori tregon pikën e tij më të dobët. Gregor Rama, djali kryeministrit Edi Rama, ka zgjedhur të jetojë jetën e tij larg zhurmës mediatike dhe asaj politike, dhe për këtë arsye janë të rralla intervistat me të. Mirë po, pasi hapi ekspozitën e tij të parë me titull Fidem, Greg zbuloi më shumë për jetën e tij në një intervistë. Ai foli për herë të parë për marrëdhënien e tij me vëllain e vogël. Madje shprehet se Zau është pika e tij më e dobët në jetën e tij. Zau ne kam pikë të dobët. Është një fat i madh që ai erdhi në jetë. Zau s'ka ardhur akoma pasi ishte bashkë me babain në Amerikë. Kur të vi, do ta marr me vete, do t'i mbyll dyert dhe dua që ai ta shikoj këtë ekspozit vetëm për vete. Ai është një djalë shumë inteligjent. Madje çdo ditë që kalon ai duket se bëhet më inteligjent. Është shumë i vëmendshëm, shumë i dashur, shumë i qetë. Tani nuk dua të ndikohem nga marrëdhënia ime apo dashuria ime për të, por mua më duket një ngadjend më inteligjent për moshën që ka, mbase edhe nga që e dua shumë, ka treguar Greg Rama.